Rosalba Bejdo, producentë e zhvillimeve ndërkombëtare na dysjen e zhvilloi një bisedë me ambasadoren e Izraelit në Shqipëri, zonjën Galit Peleg. Ajo akuzon Iranin për sulmin vdekjeprurës të 7 tetorit që siç thotë është i ngjashëm me krimet e nazistëve gjatë Holokaustit. Ambasadorja thotë se Izraeli po përpiqet të shmang viktima civile në Gaza, ndërsa i bëri thirrje Shqipërisë të shpall Hamasin si organizatë terroriste. Ndjekim të plotë intervistën me të. Ambassador, thank you for accepting this interview. Zonja ambasadore, faleminderit që e pranuat këtë intervistë dhe më lejoni t'ju shpreh ngushëllimet për jetët e humbura të shumë izraelitëve. Si e përshkruani sulmin e fundjavës nga militantët e Hamasit? A e priste Izraeli një aksion të tillë masiv dhe të koordinuar? Well, thank you very much first of all for your Faleminderit shumë, para së gjithash për ngushëllimet tuaja. We didn't expect it. I think when I say Ne nuk e prisnim. Kur them se nuk e prisnim, nuk i referohem vetëm faktit se sulmi erdhi surprizë. Por ne asnjëherë nuk kemi dëshmuar një sulm të tillë kaq brutal e mizor. Madje edhe nga terroristët që ne e dim se janë mizor. Even from terrorists that we know that they are cruel. E dini, ne kemi përjetuar gjatë 30 viteve të fundit shpërthime në autobus, në restorante, jemi goditur nga bomba në vende me shumë njerëz. Dhe gjithashtu jemi sulmuar shpesh me raketa gjatë 15 viteve. Por ajo që ndodhi këtë të shtunë ishte një masakër, dhe ishte një masakër jo vetëm për sa i përket numrit të viktimave. Not only in terms of the number of casualties. They went to people to their Ata shkuan tek njerëzit, në shtëpitë e tyre, në vendin më të sigurt që do të mendonit dhe i masakruan. Ata masakruan foshnjat, ata masakruan gra dhe burra të moshuar. Ata nuk u interesuan për askënd. Ishin si robot të çmendur, ata vendosën bebe 2-3 vjeçare nëpër kafaze dhe i vështronin duke qeshur. Bën gjëra të tmerrshme, të cilat duhet të jesh çnjerëzor për t'i menduar. Unë mendoj se ata ne befasuan në shkallën e sjelljes si bishat, si përbinsha, që ne kurrë nuk e kemi provuar. Of behavior like beasts, like monsters that we then never experienced. The world experienced this kind of behavior. Bota e përjetoi atë nga nazistët, e përjetoi atë nga ISIS, por nga Hamasi jo. Ne e dim se ata duan të bëhen dëshmor, duan të vrasin sa më shumë izraelit. Por tani kanë torturuar njerëz, kanë rrëmbyer foshnjat. Ata po mbajnë tani një fëmijë 6 muajsh. Pse duhet të rrëmbeni një foshnjë që është ende duke ushqyer me qumësht gjiri? Kështu kjo na befasoi shumë, shumë. A baby that is still breastfeeding. And so this surprised us very, very much. At least the same as the surprise itself that they showed up. Krimet të tmerrshme, ato që përshkruat dhe që shokuan të gjithë botën, a prisni që numri i viktimave të rritet? Unfortunately, we're talking now about 1,200. Fatkeqësisht ne po flasim tani për mbi 1.200 njerëz të vdekur, por ne ende po numërojmë trupat. Ne ende kemi humbur njerëz. Ekipet po vazhdojnë kontrollet në zonat e shenjestruar dhe ende gjejnë trupa njerëzish që kanë qenë duke u fshehur. Ata u qelluan për vdekje dhe më pas nuk mbijetuan. Kështu kam frikë se numrat do të rriten. So I'm afraid that the numbers will rise. Çfarë mund të thoni për pengjet? A ka përpjekje për të negociuar lirimin e tyre? I don't know of negotiation. I don't think there are negotiations yet. Nuk e di nëse ka negociata. Unë nuk mendoj se kanë nisur negociatat. Mendoj se para së gjithash është rëndësishme të ketë qartësi. Ka fëmijë atje, disa me prindrit e tyre, disa pa prindër. Thjesht kanë kapur fëmijët dhe i kanë marrë. Të moshuarit, shumë të rinj që ishin në fest, u kapën. Ka njerëz që janë plagosur, u plagosën gjatë sulmit, dhe ata i kapën ashtu siç ishin. Ne nuk e dim nëse ata mbijetuan ose nëse janë gjallë. Ishte një zonjë e re dhe në një video të treguar prej tyre, duket teksa i heqin rrobat dhe e rrahin. Të gjithë ishin të sigurt se ajo kishte vdekur. Tani ka thashë theme se ajo është në spital në Gaza.
Pra, ne nuk e dim se kush është gjallë, kush ka vdekur, ne nuk e dim se çfarë po bëjnë me ta. Gjëja e dytë që është e rëndësishme të dini është se jo të gjithë janë qytetarë izraelit. Ka edhe qytetarë të huaj atje dhe nga vende të ndryshme. Dhe ato qeveri gjithashtu duhet të bëjnë përpjekje për të liruar njerëzit e tyre. Unë mendoj se Izraeli po pret që organizata ndërkombëtare të drejtave të njeriut të ngrenë zërin dhe të sigurohen që këto pengje po trajtohen ashtu siç duhet. A dini sa persona po mbahen peng? Tani për tani flitet për 100 deri në 130 persona. Numrat nuk janë të saktë dhe Hamasi ka interes që të mos ketë qartësi, sepse në këtë mënyrë ne nuk e dim nëse do të lirohen të gjithë, apo nëse ka të tjerë. Mrs. Ambassador, Mira trupa janë dislokuar përgjatë kufirit me ripin e Gazës, apo nis Izraeli një ofensiv toksore, dhe i drueni faktit që një operacion i tillë do të ketë pasoja të rënda për zgjerim të konfliktit dhe gjithashtu për fatin e pengjeve. expanding the conflict and for the fate of the hostages. I'm sure that like everybody in the world, you heard the Prime Minister that he said that we're in a war. Jam i sigurt se gjithë bota e dëgjoi kryeministrin. Ai tha që ne jemi në një luftë. Kjo nuk ishte një luftë të cilën e deklaruam ne nuk e donim atë, por u detyruam dhe nuk kemi frikë të hakmerremi. What means will be taken. The easiest thing would be for us. Gjëja më e lehtë do të ishte që ne të bombardonim nga ajri, të bombardojmë gjithçka që lëviz në Gaza dhe pastaj gjithçka do të jetë në rregull. Por ne nuk e bëjmë këtë, ne nuk e bëjmë sepse e dim se ka civilë në Gaza, ndryshe nga armiqtë tanë që nuk u intereson diçka e tillë, pasi ata synojnë civilët. Ne kujdesemi për qytetarët e tyre dhe po përpiqemi të mos i dëmtojmë ata. Kjo është arsyeja pse ne nuk e bombardojmë Gazën nga ajri. Nëse do të ketë nevojë për të dërguar trupa atje, ata do të shkojnë atje. Do të shkojnë në pozicione që ne e dim se i përkasin Hamasit dhe do t'i shkatrojmë ato. Unë mendoj se nuk do të kemi zgjidhje përfundimisht. Është për të ardhur keq, sepse e di që do të humbasim njerëz të mirë dhe ne nuk e duam këtë. Por ne e dim se është mënyra e vetme nëse nuk duam të dëmtojmë civilët palestinez. Good people are going to lose their lives and we don't want it. But we know that it's the only way if we don't want to harm Palestinian civilians. Yes, but Fakti është se Izraeli, ashtu siç po raportohet edhe në mediat ndërkombëtare, po ndërmerr sulme të paprecedenta ndaj ripit të Gazës. Shumë civilë raportojnë të vdekur në të dy anët, apo përpiqet Izraeli të gjejë një mënyrë për të parandaluar viktima të mëtejshme? for preventing further victims. Let's just clarify something. Victims on both sides. One side was sleeping in their beds. Le të sqarojmë diçka. Viktima ka nga të dy anët. Njëra palë po flinte në shtretrit e tyre dhe terroristët erdhën në shtëpi në shtretrit e tyre dhe i masakruan. Pra këta janë viktimat izraelite. Nga ana palestineze ju keni shumë njerëz që janë duke punuar për Hamasin, duke punuar me Hamasin, ose Hamas po i rekruton ata për t'i përdorur si mburoja njerëzore nga bombat. Pra, nuk është se nga të dyja palët keni civil. Nga njëra anë keni njerëz që merreshin me jetën e tyre dhe u masakruan. Nga ana tjetër keni aktivistë të Hamasit që po vriten. Ju e dini që sa herë ka një operacion izraelit, ata bërtasin ju po na vrisni. Pas 2-3 ditësh ata fillojnë të publikojnë fotot e heronjve të tyre. Dhe papritma zbulohet se nga 60 njerëz të vdekur, 59 janë terroristë dhe një është për fat të keq civil. Kështu që unë mendoj se duhet të presim dhe të shohim se kush ka vdekur. Having said that, for sure, unfortunately, people who are uninvolved. Në Gaza mund të ketë viktima për fat të keq. Ne po mundohemi të bëjmë më të mirën tonë për të mos i lënduar ata. Dje pash në televizion që palestinezët në Gaza deklaronin përpara kamerave se kishin marrë thirrje nga forcat tona të mbrojtjes, të cilat i kërkonin të largoheshin nga shtëpit pasi do të bombardonin. Më tregon një ushtri që e bën këtë. Vetëm ushtria izraelite, sepse ne nuk duam t'i lëndojmë njerëzit. Leave your house, you have 3 hours because we are going to bomb you. Show me one army that does it. Only the Israeli army, because we don't want to harm them.
Prioriteti tani është të garantohet siguria e qytetarëve izraelit, por shumë po ngren pikpyetje mbi efikasitetin e sistemit të sigurisë dhe inteligjencës. A kanë të drejtë ata që flasin për dështim? Look, it wasn't a success, so it must have been a failure. I mean, Shikoni, nuk ishte një sukses, pra duhet të ketë qenë një dështim. Nuk mund t'ju them si dhe përse ndodhi. Unë mendoj se nuk e dim akoma dhe se nevojiten hetime për ta përcaktuar. well, I don't have an answer for this. What I can tell you that what happened... Ajo që mund t'ju them është se ajo që ndodhi, ajo që dim deri më tani, është që sulmi i parë ndodhi në bazën ushtarake pranë kufirit, dhe ata masakruan ushtarët që duhej të mbikëqyrnin zonën. Ata u morën me kamera dhe ndoshta i hakeruan. Më pas masakruan ushtarët në gjumë. And then maybe they hacked it and they just slaughtered these soldiers in the sleep. They didn't fight. Pra, nuk kishte shumë ushtarë që të vëzhgonin. Se si ndodhi dhe përse ne nuk e dinim këtë. Kjo është pyetja e madhe që të gjithë po e bëjnë. Fatkeqësisht nuk e kam përgjigje. Unfortunately, I don't have the answer. I don't know. Si i përshkruani deklaratat e Iranit lidhur me sulmin dhe a mendoni se Teherani është i përfshirë? For the attack, do you think Iran is involved? I have no doubt. I don't believe the Iranian leaders when they say they weren't involved in this. Nuk kam dyshim. Unë nuk u besoj liderëve iranian kur thonë se nuk ishin të përfshirë në diçka të tillë. Irani është vendi numër 1 që ka interes të destabilizojë rajonin. E dini, lindja e mesme ka ndryshuar shumë në dekadat e fundit. 30, 40 apo 50 vite më parë ishte Izraeli dhe kishte vende arabe me të cilat ishin në armiqësi. Hostility between us. Në vitin 2023, Izraeli ka një marrëveshje paqeje me vendin më të madh, më të rëndësishëm në lindjen e mesme që është Egjipti. Ne kemi një marrëveshje paqeje me Jordanin, ne kemi marrëveshje me Emiratet, me Bahreinin, me Marokun, dhe duket se Arabia Saudite dëshiron të bashkohet gjithashtu. Por iranianët nuk e pëlqejnë diçka të tillë, sepse stabiliteti në lindjen e mesme nuk është i mirë për ta. It's no secret that they are nourishing. Nuk është sekret që ata po financojnë organizata terroriste në rajon. Hamas në jug, Hezbollah në veri. Ata i trajnojnë, u japin armë, u japin para. Si po reagon bota ndaj një tragjedie të tillë? A është ky reagimi që prisnit? I was expecting the world to understand. I mean, if you're a human being, you cannot watch what happened. Pa dyshim, unë prisja që bota të kuptonte. Dua të them, nëse jeni qenie njerëzore, nuk mund të rrini e thjesht të shihni se çfarë ndodhi. Duhet forcë mendore vetëm për të parë televizion, për të parë këto mizori dhe për të mos reaguar. Kështu që më duhet të them se në këtë pikë ne kemi pasur reagime pozitive, shumë mirëkuptim, shumë mbështetje. Shumë vende, madje edhe vende që zakonisht përpiqen të jenë neutrale, me të vërtetë po tregohen shumë proaktive, dhe ato po e kuptojnë edhe faktin se Izraeli do të duhet të hakmerret. The big question will be after a few days. Pyetja e madhe do të jetë pas disa ditësh, kur Izraeli të ndëshkohet. Dikush më pyeti nëse po e ndëshkojmë Gazën. Jo, nuk është ndëshkim. Ne nuk ndëshkojmë. Zoti do t'i ndëshkojë ata. Ajo që ne po përpiqemi të bëjmë është të shkatrojmë infrastrukturën e gjarpërit që është organizata terroriste e quajtur Hamas. Sepse, për sa kohë që ka aftësi, ajo do të vazhdojë të na sulmojë. Çdo ditë ka një përpjekje për të sulmuar Izraelin, diku nga njerëzit e Hamasit ose mbështetësit e Hamasit. Askush nuk po flet për këtë, por mijëra raketa u lëshuan gjatë sulmeve. Pra, nuk kemi viktimat e masakruara në shtëpitë e tyre. Disa njerëz u vran nga raketa në Ashdod, në Ashkelon, në Tel Aviv. A mund ta imagjinoni që të jeni të ulur në shtëpinë tuaj në Tiranë dhe të dëgjoni sirena që ju detyrojnë të vraponi drejt një vend strehimi? Këto gjëra po ndodhin gjatë gjithë kohës në Izrael. Nëse nuk shkatrojmë infrastrukturën e kësaj organizate, do të vazhdojmë të vuajmë prej saj për shumë vite. Duke mbetur tek reagimet, mendoni se Shqipëria mund të bëjë diçka? I want to say
two things in several levels. First of all, we are very thankful for the reaction of Albania. Dua të them dy gjëra. Para së gjithashtë ne jemi shumë mirënjohës për reagimin e Shqipërisë si në nivel zyrtar, pra për mënyrën se si e dënuan sulmin presidenti, kryeministri e të tjerë, ashtu edhe për mesazhet dhe mbështetjen që na ofrojnë njerëzit nëpër rrugë. Jemi shumë mirënjohës dhe ndihemi shumë të sigurt këtu. Also on the political level, Gjithashtu, në nivelin politik, fjalimi që përfaqësuesi shqiptar mbajtën në debatin gjatë mbledhjes së Këshillit të Sigurimit për këtë çështje ishte shumë i mirë. Ai më të vërtet e dënoi Hamasin. Hamasi was talking about the victims, it was really excellent. Por nëse më pyet nëse ka disa gjëra praktike që mund të bëhen, unë mendoj se ka dy gjëra. Duhet ta uroj Shqipërinë që u zgjoz të jetë në Këshillin për të Drejtat e Njeriut në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Ne presim që Shqipëria të punojë që ky këshill, i cili është zakonisht armiqësor ndaj Izraelit, nuk ka mënyrë tjetër për të thënë, të ndihmojë për lirimin e pengjeve. Duke qenë anëtare, Shqipëria mund të ndihmojë. And the other thing is Dhe gjëja tjetër është që ndiqni shembullin e disa vendeve të tjera duke shpallur Hamasin, organizatë terroriste. And adopt the designation of Hamas as a terror organization. It's very important that it is. Është shumë e rëndësishme që ajo të përcaktohet si një organizatë terroriste me ligj. Kjo do të thotë që Shqipëria mund të arrestojë udhëheqësit e Hamasit që vinë në Shqipëri. Separat nuk mund të transferohen përmes Shqipërisë në aktivitetin e terrorit dhe ka shumë aspekte të tjera. Është diçka që mund të jetë shumë e dobishme nëse më pyet në nivelin politik. Can be very useful if you ask me in the political level. In the end, do you think Në fund, a mendoni se do të ketë një zgjidhje për këtë konflikt të gjatë dhe që paqja do të sundojë? It's a good question. You know, it depends on two things. One is Është një pyetje e mirë. Kjo varet nga dy gjëra. Njëra është nëse palestinezët do të bien dakord më në fund të kthehen në tryezën e bisedimeve, sepse ne e kemi ofruar diçka të tillë për një kohë të gjatë. Ne nuk besojmë se përpjekjet për të bërë presion ndaj Izraelit përmes dhunës do të ndihmojnë. Pra kjo është një gjë. Gjëja e dytë është se udhëheqësi i autoritetit palestinez të denoncojë këta terroristë duke u distancuar prej tyre. Kam dëgjuar një intervistë me kolegun tim këtu, ambasadorin palestinez, i cili tha se Hamasi është pjesë e jona dhe ne jemi të gjithë bashkë. Unë do të kisha turp të thosha që Hamasi është pjesë e diçkaje që unë përfaqësoj. Nëse do shija se çfarë bën ata, dua të them, nuk ka asnjë justifikim. You can be frustrated, you can be in a conflict. There are so many peoples. Ka kaq shumë popull, jo njerëz, popull që janë duke luftuar për pavarësinë e tyre. Dhe ju nuk e shihni të veprojnë si bishat barbare nga mesjeta. Kjo është ajo që bëri Hamas. Dhe unë mendoj se palestinezët duhet të denoncojnë dhe distancohen nga këto grupe terroriste dhe t'u thonë atyre, ju nuk po na përfaqësoni, ju nuk jeni pjesë e jona. Unë mendoj se kjo do të na ndihmojë para së gjithashtë të kthehemi në negociata dhe të arrijmë disa kompromise dhe shpresoj më në fund një marrëveshje. I think that will help to us to reach to first of all to go back to negotiations and to reach some compromises and hopefully finally an agreement. Ju falenderoj shumë, zonja ambasadore. Faleminderit.